col sapore e solo con il sapore. Sapore avevo con il sapore. Soldato, non è che compa di punto. Capirai. Senti con brodda? Brawo, e paskę super beszę. O, nie, nie. O, wiem. Przez pierwszy goń, rują mnie? Zid. Zid. Mama się guc. Kuj gadzon. No? Dje i kom blen di gjuset për Xbox, sa të të mija t'jen prish, nuk po mujmë i përdor, po qëfar fati pat kjo Hamza. Qështu që nuk më pëlqyn që të di gjuset t'jeq edhe mu du të mija këtina. Po, punoj. A, mama po punoj? Po, normal se punoj. A i ki testu? Po. Apo në ditë mirë? Në ti shumë unash? Shumë të mirën, këtëv? Nuk jon këto ndigjuse. Nuk jon këto ndigjuse të shtrajta, këto janë taman. Zi se i ke marr. 14 euro, 50 cent. Po. Mos po më kryn punë, se s'po më nxën. S'po hin veshja ty të unë, Hamza. A s'po të unë, s'po hin? Po. Që kreqe. Po. E pëse, ku i ki i tash këta, tabletin? Pëse? Po tash me shti mranda dhe me ndigu muzik. E? Ku i ki tabletin? Ku e kanë mora? A e kam shef babi ta? Jo. Natin e mirë Hamza. Pa, pa, me po në qka. Qka? Që? Dormeo. Jemi, jemi. Dormeo, a jo t'ja. A, që një balon, që një dormeo? Vë të kletë. Gjithë që shlejene. O, ja. A po flenë me Hello Kitty ti, ha? Me Hello Kitty ju, ja, kjo krevetit, që kjo krevetit? E shfaro që ki ka gjeste kjet? Mo, jemi e relax. O, i zefa. O, e relax jemi. A, të flenë e ndi shim nesër. Gjumi në mbel, tumë. A po më të regonë diqka? Po. Kur shtraja shtu me flejtë, kur im shëllë, sytë, qka me nëndë kështu? A më një me të regonë? Po, që më regonë tumë? Qka, qka me nëndë për shamëllë, nesërë, kur që është më... Ra, ki qef me pas diqka? A veç me nëndë me te pune, me lujtë fifën? Ja, ma, do se me ndoj. Qka me nëndë, hajtë? Mendoj. Hajtë, të regonë më një story, veç një story, nëse me nëndë diqka, hajtë. Hajde dhe? Por shembo, e sëtë më ndi ku shkullën, po? Edhe
Mu kishëm, unë jam kisha ime i fortë, që si... Edhe të e re ato... Po, më qyri në të najmë kishëm më renë. Du me thonë, jo në ardhë njerëzit këshi e kanë kidnapu mësusën edhe arsimtartë. Ja, asë mësusën dhe muaj, farë mësusën. E për shambull me arnesit 5-6 vetë me maska. Po? Me okupu shkollën, du me thonë, në dritoriat aty me hi, edhe me mshelë krejt profesora dhe dritorin e krejt, edhe kur kush mës me mujtë me mi pështu ata veç, edhe klasa tjera ata mi okupu, edhe veç te, që e shku në WC edhe një 4-5 vetë nuk ju kanë kap juve. Veç ju kini pështu edhe më shëft jeni mranda. Adhin, edhe tash ju duheni kapak me shliru ka një klas, ka një klas. Ha? E ata me altia, me shqipka ju veç aty në WC më shëft. Ata po cilin, rrës në mrës. Jo, me forëtë, në kom pënjane matë mira. Shfarën? Ose mure me ta, ose me shku direkt për me i kjasht edhe me thirë policinë. Po s'mundësh me i kjasht, ata... Ta e kanë mshel derën, por e ndë dera, rojtarë aty. Të dritarja. Në dritarë zbanë, ata po cilë, ndosh krejt ka dale me hi një klasë, me thy një karikë, mi a marë komen, me mbaru, si kur stupc, ashtu shqipkë. Ha? Valojmë, kur e kishim këtë citunë, oha, kishim mytë. Veq a një shtojnë i kritë kishe. A një shtojnë, ja? A një shtojnë e ka thikën, ha? Po, edhe e thikën. Që ka të thikën, ha? Jo, Einstein, ja? Po, Einstein. Për molla e ko. Tha, edhe me të F. Me qiru molla e ko. Edhe, para më do me kapa ta edhe Einsteinin, mos më mujtë edhe asë Einstein me bukur zjo. Thikin me e për mu. Jo, me thika ta i kanë shqipka ta ti s'mun shmi afruat edhe dhe vetjen. Tu është ka njoni për shambullo tu u cilë. Ato një për koridora. Më fortë kërë një asimtuar i mytë mëre. Po. Muslija. I kish mytë. Muslija i ka pire, a? Pa e është i vjetër, vinë ata tri. Ma qkoqin dhe. Ti duesh mu kona ty ti edhe 4-5. A kishë mësë vjeti, e ki telefonin të dhe firë pëllëtjen. Ku e ki telefonin? Në shkollën e se ki kosha ka. Ska, se ata toni kanë kap ata. Ata e në... Së mundën asë me livrit aty në klasje, në ja u kanë marrë me telefona, me qanta, me krejt. Veç ti edhe shok, 3-4 shok, me ndoj qëto, veç ti edhe 3-4 shok duhet nëmi pështu ka dalë. E kini njoni në për koridor të hecë kështu nëjltë poshtë, si të shkon pak ma nëjltë aji koridor, ju duhet një pëpim basit, mi shkuën, mi tje kap. Vop, mi ahi boks ka kap. Me re, me ngre po drumë, mos me po ata si kini re. Veceqit, ni. Edhe... Ja mërëni, qëka ja mërëni, sinu? Qako, shqipka, e krejt. Thikin edhe ja hekni masken. Po. E lidhni aty poshtë në WC. Po. E lidhni nga të mutit, dika. Edhe ti e qët... A ti në qëmë spirti? Koken me ashti. Bo, në sholi. Sholi. Edhe ti e mërë të në masken. Edhe ti, qashtu me mask, ata nuk në gjojnë. Mendojnë se është ajt, ti shkon të tjetri. Ha? Qëto me ndoti? Edhe ti të nga të shpallësh me ata 3-4 shokë, heroj që e ki pështu shkollën edhe të bojnë. Qërë Hamza, e nga ki pështu tonëve, mo nuk ki me ardhë kur shkollë. A, kështë e basje? Për shambull, unë qështë që të ti e kisha marrë masken, edhe unë kisha i kisha po a shokë të mi. Edhe thash e si kapin të edhe unë të njojnë i se di cili është, të shkut mi kapa ta kishem. Edhe unë të nga e kapi këto edhe të nga boksi hinë ata. Po tëna ju shpallën i heroj, nuk thirët shkolla mo, Gjemelkada, po Hamza thirët shkolla. Hamza heroj. Hamza dhe grupi ti. Hamza dhe grupi ti thirët. E shtiron i shkollën. Ja, edhe ti dollin postera. Tëna dritorin, dikush për juve bo dritor. Ne, pes, krejt. Po, jo, ti tëna vetë ti heroj e, aty ju jep pes, shrejle krejt, ju shpallën aty heroj, ju jepin krejt. Shkolla t'i gjinit kryme. E rëndo që e nesër me kon. Ku, pa më dërë nesër me kon e une me ardha ty me të pështu ty. Ha? Veq e bëj që t'vido edhe i thiri ton. Keni me prit një këngë prej mu dhe mecit. Ba, ba, shumë shpejt një këngë, disë që t'u bera shumë ta. Edhe, se ashtë që kena një ditë për një zi, kër kena me pas turnerë, futbol, shkollë, mecit kom e në ardhë me na i njërë, ha që shtot? Po, veç ti ki me ebë në i gola. Vala. E qka nëse qatë ditë kini turnirë dhe qatë ditë jo vinë ata edhe jo prishin turnirin. E ti me një? Jo, nësë jom. Po. Nëse e prishin valojnë. E qka nëse më lidhën ata mua dhe ma bojnë
Ama çanelin e Gamecast TV's edhe ndashet mi pështu krejt qita thmit. Unë ja kësha bo qërë çanelin lej qita thmit më si prek. Se këta janë thmit të shtarë. Se të nëna i kishim kryu edhe një çanel. O, Meci, Blendi kësh këty 5 vete i kishe. Po Blendi, kusho Blendi, a i shtojnë, ja? A i shtojnë, i kishi kop klasa to me une një shoki jemi kishim Roblox. Po, a? Veç për rejnë. A qështu Blendi më ngupa, a? Aha. Nesër kena me ndlidhë qëtu në podrum, edhe këm të rejshu plaka. Mëre, për drum, më shtishës. Po, nesër, hajde natën e mirë, tash bonu heroj. Duhesh me po ondra që e heroj për me arrit diçka njetë mu bo heroj, i vërtet. Nëse nuk shë e ondra, kur gjithë s'kopit e e. Duhesh me po ondra. Po, shë ondra, duhesh edhe mi realizu. Që mdoz, edhe ta na muat, aja për një me mdoz. E, po duhesh edhe mi realizu ondrat. Natën e mirë, Hamza. Ondrat mirë.